Qeveria vendos 5.000 lekë shpërblim pensionistëve në fund të vitit. Paketa e solidaritetit sigurohet me gjithë efektet negative në buxhet nga rënja e eros. Gramoz Ruçi përgjigjet akuzave të Bashës, parlamenti jo të qerë dhe kriminelesh, opozitat kthehet në kuvend, mazhoranca asnjë tërheqje nga ligji për teatrin. Agentët e antidrogës në kryeqytet godasin rrjetin e trafikut, kapen në unazën e re 2.5 kg heroin. Në pranga 2 organizatorët e grupit, një tjetër në kërkim. Dy seanca të jashtëzakonshme në Kosovë, Haradinaj propozon që ekipi negociator të udhëhiqet nga Fatmir Limaj, opozita rezolut kundër korrigjimit kufive. Tekniku Panucci kërkon nga futbollistët që t'japin maksimumin në fushën e lojës, me musha i sfidon trajnerit të mos shikojë moshën, por gjendjen e lojtarëve. Të nderuar zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 15 këtu në Vizion Plus. Qeveria do t'u japë të gjithë pensionistëve 5.000 lekë shpërblim në fund të vitit. Ministri i Financave Ahmetaj siguroi se të ardhurat në buxhet sigurojnë paketën e solidaritetit, pavarësisht efekteve negative që erdhën si pasojë luhatjeve të forta në tregun e këmbimit valutor. Të gjithë pensionistët do të marrin 5.000 lekë shpërblim në fund të vitit. E quajtur ndryshe si paketa e solidaritetit, edhe këtë vit të ardhurat në buxhet duket se do të garantojnë këtë mbështetje për shtresat në nevojë. Lajmin e dha Ministri i Financave Albanian Metaj, i cili ishte në Komisionin e Ekonomisë për ndryshimin e buxhetit 2018. Rialokime brenda zërave të buxhetit, kryesisht për miratimin e një fondi në masën 3 miliard lekë për shpërblimin e pensionistëve, rreth 5.000 lekë të reja në fund të vitit për pensionistë, për të akorduar, miratimi një bonusi rreth 300 milion lekë për kategoritë në nevojë, pra që shkon gjithë paketa e solidaritetit 3.3 miliard. Duke folur për ndryshimet buxhetore, ministri u ndal edhe tek efektet e kursit të këmbimit, i cili e ka goditur jo pak buxhetin në 8 muaj. Por pavarësisht pasojave negative, sipas ministrit, parametrat e buxhetit, të ardhura dhe shpenzime nuk kanë ndryshuar. Buxheti ka pësuar një goditje vetëm në këtë korsi, pra për shkak të mblivlerësimit të lekut, buxheti ka pësuar një goditje për gati 5 miliard lekë vetëm në kuadrin kohor të 8 muajve. Të dhënën e gushtit e kemi akoma operative dhe sigurisht që do të ajustojmë në mënyrë më të saktë kur të kemi shifrën finale nga dogana dhe nga tesari. Ndryshimet në buxhet me aktin normativ konsistojnë në një rishpërndarje të fondeve nga projektet më pak të avancuara tek ato që kanë patur performancë më të mirë. Një ditë pasi opozita bojkotoi kuvendin dhe lëshoi akuzat forta nga Shkodra, Gramoz Ruçi apeloi për bashkëpunim. Ai u shpreh se beson që lidhvendësit opozitar nuk do të shkojnë drejt djegjes mandateve. Lidhur me teatrin, Ruçi tha se shqyrtimi i dekretit presidentit nuk është shtyrë, por komisionet kanë kërkuar një javë kohë. Kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi u është përgjigjur akuzave të opozitës dhe kryedemokratit Lulzim Basha, që e quajti parlamentin një fole kriminelesh. Kuvendi nuk mund të konsiderohet fole kriminelesh, kush ka vlerësime të veçanta për individ të veçantë, ka organe përkatëse dhe ka legjislacion përkatës. Ruçi u ndal tek marrëdhënia e opozitës me Kuvendin, ku jo pak herë është folur dhe për djegje mandatesh. Termi që djegi mandatet kanë qenë të diskutuara edhe në opozita dikurse, kur ishe përfaqësues, por më rezulton që efektiviteti një opozite është lufta dhe përpjekjet brenda sistemit, jo jashtë sistemit. I pyetur mbi situatën e kriminalitetit, kryetari i Kuvendit theksoi se politizimi i kësaj teme nuk i shërben askujt dhe se krimi nuk ka ngjyra partijake. Më vjen keq që bëhet kaos politike dhe pikërisht lufta kundër krimit dhe kriminalitetit duhet të përbashkojë faktorët politikë dhe jo t'i ndaj ata që kush e lufton dhe kush e mbron krimin. Krimi nuk ka ngjyrë. Nëse ai gjest që bëri dije opozita në Shkodër, të mos bësh në mënyrë të njëjtshme, po ta mirë të iniciativën opozita edhe i gjithë parlamenti shqiptar të shkon në Shkodër. Të gjithë deputetët me mua në krye. Në mbështetje të dëmtuarve dhe në rritjen e opinionit publik ndaj krimit dhe ndaj kriminalëve.
Si një ndër temat kryesore të debatit politik, ajo për teatrin, Ruçi theksoi se nuk ka pasur asnjë shtyrje nga ana e mazhorancës. Me kërkesë të komisioneve të parlamentit, u kërkua një javë kohë. Dhe kjo së shtyrje, përkundrazi përgjegjësi, për të shqyrtuar me shumë vëmendje, me shumë interes, me shumë vlerësim, si sensibilitetet e publikut, ashtu dhe për studiuar dhe për të implementuar sugjerimet apo argumentimet që ka bërë institucioni i presidentit, ashtu si kurse ju keni dëgjuar që për këtë çështje ka impejim edhe nga Komisioni Evropian. Kryetari i Kuvendit bëri apel për më shumë bashkëpunim mes partive politike, të cilat duhet të fokusohen tek integrimi evropian i Shqipërisë dhe të lënë mënjan betejat politike. Por pavarësisht ftesës së mazhorancës për dialog, opozita duket e vendosur në betejën e saj kundër qeverisë. Kryedemokrati Lulzim Basha nisi nga Shkodra mobilizimin e strukturave në aksionin politik që synon largimin e kryeministrit Edi Rama. Paralelisht me aksionin e deputetëve kundër lidhjeve të pushtetit me krimin, lideri i opozitës Lulzim Basha ka nisur edhe mobilizimin e strukturave të Partisë Demokratike në këtë betejë. Pas mbledhjes së koalicionit opozitar, Basha është takuar edhe me kryesinë e partisë në Shkodër. Ajo që ka rëndësi është shkalla e mobilizimit me cilën ne si Parti Demokratike, nivelin e lagjeve, e bloqeve, e shpive, e të fshatrave, do mund të përgjigjemi thirrjes për një aksion radikal politik që do ketë synim largimin e këtij kryeministri dhe të kësaj qeverie. Që nga ky moment, që kur ndahemi për këtij takimi, puna duhet nisë derë më derë me njerëzit. Sot rrugë tjetër përveç përballjes nuk ka. Por betejë më e rëndësishme e opozitës janë zgjedhjet e Basha ka kërkuar nga strukturat të përgatiten edhe për këtë. Prandaj ka shumë rëndësi që procesi i organizimit brendshëm të evidentojë më të mirët brenda partisë, të evidentojë më të mirët në raport me zgjedhjet e ardhshme lokale dhe me gjasa zgjedhjet e ardhshme parlamentare që janë objektivi final politik i aksionit dhe i platformës që opozita do bëjë publike në ditët dhe javët e ardhshme. Basha ka theksuar se lidhjet e qeverisë me krimin e pasiguria e qytetarëve për jetën janë arsyet kryesore që po e çojnë opozitën dhe qytetarët drejt përballjes si rruga e vetme e mbetur për ndryshimin e gjendjes. Data 6 shtator shënon rifillimin e procesit vettingut për gjyqtarët dhe prokurorët. Komisioni i pavarur i kualifikimit do të zhvillojë ditën e njëjtë seancën dëgjimore me prokurorin e apelit të Durrësit Bujar Hoti, ndërkohë që shkalla e dytë e vettingut kolegji i apelimit ka hedhur shortin për shqyrtimin e rastit të kreut të gjykatës kushtetuese Bashkim Dedje. Trupa e kryesuar nga Ardian Hajdari do të shqyrtojë ankimin në operacionin ndërkombëtar të monitorimit ndaj Bashkim Dedjes. Deri në fund vitit pritet që procesi vettingut përfundoj për gjithë listën prioritare të gjyqtarëve dhe prokurorëve për të japur rrugë ngritjes së institucioneve të reja si Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Agjentët e antidrogës finalizuan një operacion që rezultoi me kapjen e 2.5 kg heroin dhe me arrestimin e 2 trafikantëve. Droga e cila vinte nga Maqedonia u gjet në një mjet në zonën e Unazës së Re, ndërsa dyshohet se kishte destinacion tregun e kryeqytetit. Ky është momenti kur policia e Tiranës ndaloi 2 trafikantë heroine në rrugën Kujtim Laro, në Unazën e Re. 2.5 kg drogë që dyshohet se është trafikuar të hënën nga Maqedonia drejt Shqipërisë për tregun e kryeqytetit u bllokuan nga agjentët. Po ashtu blut sekuestruan edhe disa armë, municione, si dhe sasi të vogla kokaine. Luan Çela, 44 vjeç, roje sigurie në një lokal nate në Unazën e Re, si dhe Romeo Ramadani, 32 vjeç, djali i një biznesmeni në kryeqytet, u arrestuan nga njësia e antidrogës dhe ajo operacionale e policisë të Tiranës. Të 2 personat u kapën në një makinë pranë Unazës së Re. Mjeti i drejtoi nga Luan Çela, i njohur edhe me mbiemrin Kosova. Romeo Ramadani ishte në vendin e pasagjerit. Pas kontrollit u gjetën 5 pako të mbështjella me natriban, brenda së cilës ishin 2.5 kg heroin. Po ashtu policia i gjeti edhe një armë gjahu, një shotgun, municione për këto armë si dhe dylbi. Gjatë ndërhyrjes në polici për të njëjtin operacion, u kap edhe një tjetër person me armë zjarri që e mbante pa leje. Ende nuk dihet nëse ai ka lidhje me grupin ose jo. Ndërkohë u shpall në kërkim një tjetër person 41 vjeçar që dyshohet se është pjesë e grupit.
Policia tha se po heton për të zbardhur të gjithë linjën e trafikut nga Maqedonia drejt Shqipërisë. Sipas hetuesve, droga synonte të shpërndahej në zona të ndryshme të Tiranës. Për Luan Çelën ka pasur edhe më parë të dhëna për përfshirjen e tij në trafikimin e lëndëve narkotike. Ai rezulton të jetë dënuar për të njëjtën vepër penale edhe në Itali. Një restoran dasmash në Peshkopi është mbyllur nga ku pasi nuk plotësonte asnjë standard sigurie dhe kusht higjieno-sanitar. Në vijim të kontrolleve që janë shtrirë në të gjithë vendin, në ambientet e lokalit u konstatua prezencë e madhe e mykut dhe lagështisë. Gjithashtu edhe mjetet e punës në kuzhinë me të cilat përgatitej ushqimi ishin totalisht të amortizuara. Ndaj këtij subjekti u mor masa administrative gjob në vlerën 300.000 lekë, si dhe u bllokua menjëherë aktiviteti. Këtë vit qeveria do t'jap librat falas për arsimin fillor dhe kryeministri Rama ishte vetë në një familje këtu në Tiranë për t'u dhënë tekstet e reja. Ai foli edhe për mbajtjen e celularëve në orën e mësimit, duke thënë se kjo gjë nuk do të tolerohet më. Kryeministri Edi Rama ka zgjedhur të shkojë personalisht në një familje për të promovuar nismën e librave falas për fëmijët nga klasa e parë deri në klasën e 4. Të gjithë fëmijët që ndjekin arsimin fillor mund t'i marrin librat pa pagesë, por duhet i mirëmbajnë pasi do t'i dorëzojnë në fund të vitit shkollor. Librat ruhen me shumë dashuri dhe me shumë kujdes. Librat nuk zgraviten, nuk grisen, nuk prishen, nuk dëmtohen. Kryeministri ka paralajmëruar edhe një nisëm të re për ndalimin e celularëve në shkollë, një nisëm që aktualisht po zbatohet në Francë e Itali. Ne do bëjmë shumë të fortë, e kemi diskutuar, do jetë vështirë, por do bëjmë që çdo celular që kapet do sekuestrohet dhe asistohet në pasë rrugët. Sipas Ramës, as nxënësit e as mësuesit nuk duhet përdorin telefona celular në klasë për të fokusuar plotësisht në mësimdhënie. 16 shkolla në qarkun e Fierit po shkojnë drejt mbylljes për shkak të mungesës së nxënësve. Numri i tyre është reduktuar ndjeshëm si pasojë e emigracionit dhe autoritetet po mendojnë një skemë të re për zgjidhjen e problemit. Kur ka mbetur dhe pak ditë nga nisja e vitit të ri shkollor, 16 shkolla nëntëvjeçare në Fier dhe Roskovec rrezikojnë mbylljen pasi nuk kanë nxënës. Shkak është bërë numri reduktuar i tyre për shkak të emigrimit. Ylka Beci, drejtoreshe e Drejtorisë Arsimore në Fier, tha se prej muajit maj Ministria e Arsimit ka nisur një studim për bashkimin e shkollave me numër të ulët nxënësish. Në Bashkinë e Roskovecit kemi në studim dhe në planifikim, por që ende nuk kemi marrë një konfirmim zyrtar përfundimtar 2 shkolla, të cilat janë shkolla me klasa kolektive, ku punon një mësues me disa nxënës, kurse në Bashkinë e Fierit kemi 14 shkolla të tjera, të cilat sigurisht janë të përhapura në gjithë territorin e Bashkisë së Fierit, kështu që jemi ende në përfundimin e studimit të këtyre shkollave drejt mbylljes. Arsyeja është ku kërkohet, arsyeja dhe qëllimi i mbylljes së këtyre shkollave është një arsimim shumë cilësor i fëmijëve, të cilët jetojnë në këto territore ku numri i nxënësve është shumë i vogël. Ku këta fëmijë i bashkangjiten klasës së tyre përkatëse dhe të marrin një mësimdhënie dhe mësimdhënie më efektive. Sipas Becit, emigracioni, por dhe lëvizja brenda vendit dhe familjeve janë arsyet kryesore që kanë reduktuar ndjeshëm numrin e nxënësve në këto zona. Çdo vit ka reduktim të numrit të nxënësve dhe arsyeja është emigrimi i fëmijëve, ku kemi bashkim familjar, babai është emigrant, nëna ka qenë këtu bashkë me fëmijët dhe bashkimet familjare bëjnë që të reduktohet dhe numri i nxënësve. Ndërkohë, rreth 7200 nxënës në Fier do të përfitojnë librat falas për vitin e ri shkollor. Krimi i trondit Agjencinë Kosovare të Inteligjencës, oficeri i sigurimit qëllon për vdekje kolegun e tij në ambientet e punës, ende të paqarta motivet e ngjarjes. Media greke publikon dokumentet sekrete mbi negociatat për çështjen e emrit të Maqedonisë. Ish kryeministri Gruevski nuk donte zgjidhjen e problemit. Korrupsion, rishfet, abuzim, shkelje e ligjit, vjedhje, padrejtësi, dhunë. Të gjitha mund t'i denoncosh në adresën theting@vizionplus.tv, si dhe numrin e telefonit 00355 69 70 79 999. Vizion Plus do të shqyrtoj çdo rast, jo thjesht për ta publikuar atë, por edhe për trajtuar më shumë për shkeljet e raportuara. Dërgoni denoncimin tuaj me tekst, foto e video.
çdo dëshmi do të ketë përgjigje. Vizion Plus garanton privatësinë dhe anonimatin kur ai kërkohet. Vettingu nis nga ti. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj i propozon parlamentit të miratoj ekipin negociator të drejtuar nga Fatmir Limaj, ndërkohë opozita nuk ka marrë pjesë në seancë, ndërsa ka kërkuar votimin e rezolutës që kundërshton idenë e Thaçit për korrigjimin e kufive. 3 ditë përpara takimit të Brukselit mes presidentëve Thaçi e Vučić, Kuvendi i Kosovës zhvillon 2 seanca të jashtëzakonshme të ndara. E para është mbajtur me kërkesë të kryeministrit Haradinaj, ku duhet të miratohet delegacioni për dialogun me Serbinë. Kryeministri Haradinaj ka propozuar Fatmir Limajin kryesues të delegacionit. Qeveria e Republikës Kosovës do të përfaqësohet me këtë ekip negociator. Fatmir Limaj kryesues, Enver Hoxha zëvendës kryesues, Bexhet Pacolli antar, Dardan Gashi antar, Mahir Yaxhillar antar, Avni Arifi antar. Po ashtu në këtë ekip rezervohen vendet për përfaqësuesit të opozitës, përfaqësues nga LDK, nga vetëvendosje, nga PSD, nga Alternativa dhe nga shoqëria civile. Seanca e dytë zhvillohet me kërkesë të opozitës, e cila kundërshton me forcë idenë e presidentit Hashim Thaçi për korrigjimin e kufive. Sipas kryeministrit, mungesa e opozitës në sallën e parlamentit ishte një qëndrim tërësisht i gabuar. Krerët e grupeve parlamentare të PDK, AAK dhe Nisma kanë deklaruar se do të mbështesin ekipin negociator të propozuar nga kryeministri për të vijuar bisedimet në Bruksel me Serbinë. Seanca u ndërpre për konsultime dhe do të rifillojë mbas dite. Jashtë ambienteve të kuvendit, kryetari i grupit parlamentar të vetëvendosjes, Glauk Konjupca, e quajti seancën për grupin negociator një shfaqje të shëmtuar. Ndodhe një shfaqje shumë e tërpshme e një projekti politik që është përpjekja e presidentit Hashim Thaçi për me ja bashkangjit vetës një grup negociator me të cilin do të hapte çështjen e shkëmbimit dhe ndryshimit kufeve të Kosovës. Kjo tregon që Ramush Haradinaj nuk mund të del nga grushti i Thaçit e as nga xhepi i Kadri Veselit. Ndërkohë, ministri i jashtëm Bexhet Pacolli është prehur i bindur se grupi negociator do të miratohet ndërsa i ka bërë thirrje opozitës të marrë pjesë në votim. Fatmir Limaj është ai që e udhëheq grupin qeveritar për dialog. Ky grup atë ka ketë shef presidentin? Po tash varet si do të veprojnë pola serbe. Nëse pola serbe do të ketë shef dialogus presidentin e tyre, sigurisht ne duhet të avim presidentin tonë. Partitë opozitare synojnë që në një tjetër seancë të votojnë rezolutën e cila kundërshton tezën e Thaçit për korrigjimin e kufive. Brukseli nuk e përjashton korrigjimin e kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Komisioneri i zgjerimit Johannes Hahn deklaron se shumë zgjedhje janë të mundshme, por apelon që të ruhet stabiliteti në Ballkan. Komisioneri për zgjerimin i Bashkimit Evropian Johannes Hahn nuk e përjashtoi mundësinë e ndryshimit të kufive midis Kosovës dhe Serbisë. Duke folur për Radio Europa e Lirë, zyrtari i lartë i Brukselit u shpreh se shumë zgjidhje janë të mundshme. Palët po negociojnë ende. Le të themi disa ide janë shfaqur. Mendoj se një marrëveshje ligjërisht e obligueshme midis Serbisë dhe Kosovës duhet të përfshijë shumë element. Mendoj se të dyja palët janë tani të vetëdijshme, nuk do të thosha për shqetësime ndërkombëtare, por për kufizimet dhe brenda tyre shumë zgjidhje janë të mundshme. Por komisioneri theksoi se çdo zgjidhje mosmarrveshjeve midis Kosovës dhe Serbisë duhet të garantojë stabilitet në rajon. Jam në favor të zgjidhjes së çdo konflikti dypalësh dhe çdo zgjidhje duhet kontribuojë në një stabilitet më të gjerë në rajon dhe jo të jetë në kosto e të tjerëve. Komisioneri i zgjerimit tha se do të ishte dobishme që palët të arrijnë marrëveshjen deri në verën e vitit të ardhshëm. Vrasje brenda ambienteve të Agjencisë Kosovare të Inteligjencës, një person u qellua nga një koleg i tij me armë zjarri dhe ndroi jetë në spital. Motivet mbeten ende të paqarta, por mediat kosovare raportojnë se viktima i Sasediu, 40 vjeç, ka qenë shefi kuzhinës në këtë institucion dhe ishte nga qyteti i Vushtrisë. Vrassi është punëtor i sigurimit në Agjencinë e Inteligjencës. Zëvendës kryeprokurori i Prishtinës Ibrahim Berisha konfirmoi se autori është Valon Ibërdemaj, që është arrestuar menjëherë nga Parkimi 3 nëntoksor në Tiranë në sheshin Italia po shkon drejt fundit. Kryebashkiaku Velie siguroi se hapësira sipërti do të kthehet në pedonale dhe po ashtu bashkë me stadiumin kombëtar e gjithë zona do të jetë në funksion të qytetarëve. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Velia inspektoi punimet e parkimit nëntoksor që po ndërtohet në sheshin Italia.
Punimet po vijojnë paralelisht me ato të stadiumit Arena Kombëtare. Kjo hapësirë është parashikuar që të ketë një kapacitet prej 200 vendesh dhe do të shërbejë si parkim publik me pagesë. Është kantieri i stadiumit dhe i Arenës Kombëtare, ku bashkia i është bashkangjitur grupit për të bërë parkingun më të ri në qytet, parkingu i sheshit Italia, i cili është parkingu i 4 në 4 vjet në Tokësor. Duke filluar me parkingun e sheshit Skënderbej, parkingun e bulevardit Tri, parkingun tek Shtat Xhuxhat dhe parkingu i stadiumit. Është parashikuar që kjo hapësirë të vijë në ndihmë dhe aktiviteteve të ndryshme që do të zhvillohen në këtë zonë. Velia i theksoi se stadiumi i ri dhe ambientet ndihmëse rreth tij do të shërbejnë gjatë gjithë ditëve të javës qytetarëve të Tiranës. Është një parking i cili me rreth 200 vende sot do të i shërbej kryesisht funksioneve rreth stadiumit, i cili për herë të parë nuk do të jetë një stadium që do të përdoret një herë në 7 ditë, por do të përdoret 7 ditë javësh 24 orë. Do thotë do të jetë dhe qendër argëtimi dhe qendër komerciale dhe qendër kulinare dhe një hapësirë publike dhe i gjithë sheshi. Mbas përfundimit të parkimit kthehet në një shesh pedonal. Bashkë me vendet e parkimit të Arenës Kombëtare parashikohet që postet e qëndrimit për automjetet të arrijnë në 500. Policia e Vlorës arrestoi autorin e djegjes automjetit mëngjesin e të hënës. Në prangat e uniformave blu përfundoi Shkëlqim Hoxha, 41 vjeç banues në qytetin bregdetar. Ngjarja ndodhi në orën 4 në lagjen 24 maj, ku përfshi nga flakët automjetit tip Toyota. Sipas policisë, Hoxha dyshohet ta ketë djegur makinën me qëllim, ndërsa nuk bëhen të ditura motivet, por policia dyshon se ngjarja mund të ketë ndodhur në shenjë hakmarrjeje për ndonjë konflikt që 41 vjeçari mund të ketë pasur me pronarin e mjetit. Makina që u përfshi nga flakët u shkrumbua plotësisht. Çmimet e prodhimeve të stinës në Elbasan ka mësuar rritje. Këtë fakt e konfirmojnë përveç qytetarëve dhe specialistët e drejtorisë së bujqësisë, por tregtarët ankohen për uljen e fuqisë blerëse. Banorët e Elbasanit përballen këtë fillim shtatori me rritje të çmimeve në tregje. Prodhimet bujqësore janë shtrenjtuar krahasuar me një vit më parë. Edhe aq të mira nuk janë, shumë të shtrenjtë. Po të shtrenjtë janë çmimet. Me rrogat që marrë, me pensionet që marrë janë shumë të shtrenjtë. Jo, vjet ka qenë më ulur. Çfarë vjet? Si vjet? Domati 1500, po janë ato me damar mrena, si merr dot. Nga ana tjetër, tregtarët ankohen se ka rënë numri i blerësve. Ne 100 lekë për kile marrin. Shumica i jepen shumicë, i jepen me shtrejtësi fare. Shumë të shtrejta i duken, me zor marrin. Me zor, ne nuk shesi fare. Edhe specialistët drejtorisë së bujqësisë në Elbasan e pranojnë këtë situatë. Klima jo shumë e përshtatshme sepse gjatë paraditeve ka qenë gjithmonë koha e hapur dhe mas ditëve ka qenë shi, goxha. Edhe ka qenë edhe pjesa e kalvëzimit në këtë pjesë. Ka pas edhe pak të rritje të eksporteve, që zona të paktën qarku Elbasanit në shumicën e çon për në Lushnjë dhe pastaj vazhdon më tej eksporti. Domate ka qenë në vjet 450 deri në 500 lekë të vjetra. Flasim për cilësinë e parë. Kurse cilësia e dytë ka qenë 200 lekë të vjetra. Kurse si vjet ka arritur çmimi ke cilësia e parë arrin deri ke 140 lekë të reja. Instituti i Statistikave raportoi se në muajin korrik që shënon edhe kulmin e prodhimit bujqësor u konstatua një rritje e çmimeve të frutaperimeve. Rreshtet intensive të shiut dhe bllokimi i kanalizimeve sollën 3 përmbytje radhasi në pazarin e vjetër të Korçës. Pas konstatimit të problemit, Bashkia e Qytetit Juglindor po bën gati edhe një plan ndërhyrje. Pas 3 përmbytjeve të pazarit të vjetër të Korçës, Bashkia nuk ka ende një plan për zgjidhjen e problemit, por ndërkohë ka gjetur shkaqet e tij. Nënkryetari Thanas Tonas sqaroi se vërshimi i ujit erdhi nga intensiteti i lartë i rreshqeve dhe mos funksionimi i kanalizimit kryesor të ujrave të bardha dhe të zeza në periferi të pazarit. Pengesa që mund të ketë patur në këto kanale, në vendet ku janë zënësuar qemeri me tubacione, betoni, po hapen tash në mënyrë që këto qemeret shikohen, të rregullohen, në mënyrë që ujrat që vijnë nga tëra masiv sipër të shkojnë ande dhe të mos na futen në brendësi të pazarit. Njëkohësisht ne kemi ndërhyrë edhe në pjesën sipër që 2 prenjë sillin goxha ujë tek hoteli i Pacili dhe aty futeshin në kanal. Dhe ky kanal pastaj kalonte dhe sillte mbushje mbi ngarkesë të përcjelljes së tubacioneve ekzistuese. Edhe aty bëm ndërhyrje që ato ujra i kalojnë drenicë, i kalojnë drenicë me një kanal të madh. Pazari i Korçës, ansambël kulturor i kategorisë së parë, ka në përbërje 140 dyqane dhe 5 hane. Ai është një nga më të vizituarit në qytetin më të madh në juglindje të vendit. Vetëm vitin e fundit nga qeveria shqiptare dhe Fondi Amerikan i Zhvillimit për kthimin e identitet është bërë një investim prej $5 milion.
Do ta mbyllim me sportin ku qezin mobilizohen për të qenë gati për dy sfidat ndaj Izraelit dhe Skocisë. Tekniku italian kërkon angazhim maksimal nga futbollistët, por dy nga legionarët me Mushaj dhe Bala i kujtojnë Panuçit se më shumë se aktivizimi të rinjve në skuadër duhet i besojë përvojës. Kombëtarja shqiptare e futbollit ka zhvilluar stërvitjen e parë në prag të dy sfidave të Ligës Kombeve kundër Izraelit dhe Skocisë. Stërvitja e Panuçit, nën urdhrat e të cilit kanë qenë 25 futbollistë, u karakterizua nga ushtrime atletike. E vetmja mungesë ishte El Seid Hyssa, i cili mbriti dje në mbrëmje. Sigurisht vëmendja më e madhe e italianit në këto momente është forma fizike e lojtarëve. Numri 1 i pankinës shqiptare u ka bërë të qartë futbollistëve se këto janë dy ndeshje shumë të rëndësishme dhe secili duhet të jap maksimumin. Besoj se nuk duhet të shkojë se mosha në radhë të parë. Duhet të shikojnë kualitetet dhe forma në moment. Pastaj ka kohë për djemë të rinj, ka kohë. Tashi kemi ndeshje shumë e vështirë, nuk do jetë si e ndeshje në Izrael, do jetë me vështirë, se ata do lozin besojmë më shumë në mbrojtje, dhe ne duhet të kërkojmë të lozim më shumë në sulm. Ekipi është mirë, kemi vazhdu stërvitjen, jemi grup që njohim mirë lojën e njëri tjetrit, pasi kemi pas shumë ndeshje edhe përpara që kemi luajtur bashkë dhe them që jemi gati për këto dy ndeshje. Ekipi kombëtar ka bërë lojë të mira përpara dhe nuk duhet ta gjykojmë ekipin kombëtar në bazë aty në dy ndeshje miqësore që kishim. Është momenti që ndoshta të shohim fytyrën e vërtetë e ekipit kombëtar. Në stërvitjen e parë, e cila u karakterizua nga vrapime të lehta, shtensionime muskujsh dhe kërcime, tekniku kërkoi të përgatisë skuadrën edhe në lojën në kuadrat, por edhe në goditjet standarde. Prapavia me të gjitha gjasa do t'i besohet 4 lojtarëve më me eksperiencë si Mavre, Gjimshiti dhe Agolli e Hyssaj nga krahët, të cilët pritet të bllokojnë sulmet e kundërshtarëve. Këta lojtarë pritet të kenë shumë punë pasi si Izraeli ashtu dhe Skocia njihen për lojën në ajër, një pikë shumë e fortë e këtyre kombëtarëve. Në tensionin e dështimit miqësor, por edhe një presionit të mundshëm nga ana e drejtuesve të federatës për të sjellë rezultate pozitive, tekniku Panuçi duket se ka vendosur edhe rregulla të reja në skuadër. Tashmë të paktën edhe nga stërvitja e parë, batutat e lojtarëve ja kishin lënë vendin seriozitetit Panuçit, i cili të njëjtin gjë kërkon edhe nga futbollistët dhe përqendrimin vetëm tek puna. Qeveria vendos 5.000 lekë shpërblim pensionistëve në fund vitit. Paketa e solidaritetit sigurohet me gjithë efektet negative në buxhet nga rënja e euros. Gramoz Ruçi i përgjigjet akuzave të Bashës, parlamenti jo të qerë dhe kriminelesh, opozita të kthehet në kuvend, majoranca asnjë tërheqje nga ligji për teatrin. Agentët e antidrogës në kryeqytet godasin rrjetin e trafikut, kapen në unazën e re 2.5 kg heroin në pranga dy organizatorët e grupit, një tjetër në kërkim. Dy seancat e jashtëzakonshme në Kosovë, Haradinaj propozon që ekipin negociator të udhëhiqet nga Fatmir Limaj, opozita rezolut kundër korrigjimit kufive. Tekniku Kristian Panuçi kërkon nga futbollistët që t'i japin maksimumin në fushën e lojës, me Mushaj sfidon trajnerit mos shikojë moshën, por gjendjen e lojtarëve. Shikues nderuar, ishte gjithçka për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit vizionplus.tv, si dhe në rrjetin social Facebook. Bashkë kemi përfunduar tu. Mirupafshim.